Përshëndetje nderuar teleshikues, do të jemi së bashku me lajmet këtu në televizionin Skan. Kryeministri i vendit Edi Rama dhe ministra Balloku kanë inspektor punimin në kantinin e ndërthimit të aeroportit ndërkombëtar të Vlorës, ndërkohë që kryeqëria kërkoi që të punohet me intensitet të lartë në përfundimin e kësaj vepre. Kryeministri Edi Rama dhe zëvendës kryeministra Belinda Balloku inspektuan punimin në aeroportin e Vlorës, duke shprehur kënaqësinë për progresin e arritur deri tani. Sipas punëtorëve të firmës kontraktuese, ecuria e punimeve po ecën me ritme të shpejta dhe pozitive, teksa pjesa më e madhe e strukturave të aeroportit janë ngritur tashmë. Zëvendës kryeministri Balloku theksoi se përveç punimeve infrastrukturale, aviacioni civil do hap struktura akademike për të trajnuar profesionistë të rinj që do rekrutohen për të punuar në aeroport, si dhe do përfshihen në kurrikulat mësimdhënies universitare në vitet në vijim. Ne jemi të sigurt që deri në mes të prillit do të bëjmë fazën e publikimit. Që quhet, pra që publikojmë aeroportin dhe aeroporti bëhet i njohur nga të gjitha kompanitë ajrore, por nga ana tjetër, një nga pjesët më të rëndësishme të procesit kryeministër do jetë rekrutimi. Rekrutimi që do të bëjmë për të gjitha detyrat që duhet ketë aeroporti, por edhe njësitë e tjera. Nga ana tjetër, kryeministri Rama theksoi se ritmi i punimeve nuk duhet të ndalet dhe se është domosdoshme që të punohet pa ndërprerje ditë dhe natë për të përfunduar projektin sa më shpejt. Ne duhet të punojmë natën e dytë, po 24 që të arrim paketën. Që të arrim paketën. Që sezonit përfshihet në aktivitetin e aeroportit dhe në aktivitetin e përgjithshme të sezonit. Dhe pastaj me siguri shumë gjëra të tjera pozitive do vinë nga pranimi i aeroportit, po është shumë e rëndësishme nuk ekziston jo. Gjatë postimit në rrjetet sociale, kryeministri Rama shtoi se faza publikimit të aeroportit sipas standardeve ndërkombëtare do të përfundojë në prill të vitit të ardhshëm. Ky proces do të zhvillohet nën mbikëqyrjen e operatorit të njohur ndërkombëtar aeroportit ndërkombëtar i Myniut. Për më tepër, Rama njoftoi se shumë agjenci turistike si lokale ashtu edhe ndërkombëtare kanë filluar të prenotojnë fluturimet për në Vlorë, ku shumë shpejt do të ndizet një tjetër motor i ri për ekonominë e vendit. Ndërkohë, Skanintel në kuadër të festave të nëntorit ka analizuar treguesit të kryesor ekonomik mes Shqipërisë dhe Kosovës, duke përballuar shifrat për secilin vend për të parë se në cilin vend jetohet më mirë. Festat e nëntorit janë shumë të rëndësishme për shqiptarët në Shqipëri, por edhe për shqiptarët e Kosovës, pasi këto data simbolizojnë përpjekjet e përbashkëta për liri dhe pavarësi. Në këtë kontekst, të dy vendet kanë ruajtur marrëdhënie të mira të cilat avancojnë ditë ditës, sidomos në drejtim të marrëdhënieve tregtare, por gjithmonë ngrihet pyetja se cili vend është më mirë se tjetri. Cili ka ekonominë më të zhvilluar, cili ka numër më të ulët të papunësisë apo cili ka pagën mesatare më të lartë. Në të dy anët e kufirit flitet shpesh për anën tjetër, si më mirë se ana e tyre. Skanintel në kuadër të festave të nëntorit është rikthyer edhe një herë analizës për të parë se në cilin vend jetohet më mirë, duke marrë në konsiderat treguesit kryesor ekonomik dhe social. Këta indikator lidhen me prodhimin e brendshëm bruto, pagën mesatare, papunësinë, të dhënat demografike dhe shumë të tjera. Të dhënat i referohen kryesisht Institutit të Statistikave, Agjencisë së Statistikave të Kosovës dhe Bankës Botërore. Bazuar mbi shifrat analizuar, rezulton se Shqipëria ka prodhimin e brendshëm bruto për frymë më të lartë se Kosova. Sipas të dhënave të Bankës Botërore për vitin 2023, prodhimi i brendshëm bruto për frymë në Kosovë llogaritet në 5829 euro, ndërkohë që në Shqipëri përgjatë së njëjtës periudhe ky tregues vlerësohet të jetë në 7877 euro. Nga ana tjetër, duket se të punësuarit me pagë në Shqipëri janë më të mirë paguar se ato në Kosovë. Referuar po të njëjtit vit për vitin 2023, paga mesatare për një të punësuar me pagë në Shqipëri është në 762 euro, ndërkohë që paga mesatare bruto në Kosovë për vitin 2023 regjistrohet në 570 euro. Theksojmë se ky raport ka ndryshuar pasi më herët kur Skanintel analizonte të dhënat, Kosova kryesonte me pagën më të lartë. Edhe nëse do të flisnim për tregun e punës, të dhënat nga Agjencia e Statistikave të Kosovës nuk paraqiten aq pozitive. Shkalla e papunësisë në Kosovë sipas shifrave zyrtare për tremujorin e fundit të vitit kaluar vlerësohet në 10.7%, pra normë njëjtë në Shqipëri, por shkalla e punësimit ka diferenca të ndjeshme. Shqipëria regjistron shkallën e punësimit për tremujorin e fundit të vitit 2023 në 66.7%, ndërsa në Kosovë vlerësohet në 37.8%. Sa i përket inflacionit, të dhënat janë në favor të Kosovës. Norma e rritjes së çmimeve në Kosovë vlerësohet në 0.4%, ndërsa në Shqipëri 1.9%. Siç është theksuar edhe në fillim, Skanintel përveç indikatorëve ekonomik ka marrë në analizë edhe disa nga indikatorët kryesor demografik, siç janë mosha mesatare apo jetëgjatësia.
Kështu popullsia në Kosovë për vitin 2020 referuar shifrave të Agjencisë Evropiane të Statistikave rezulton të jetë në 7.7 vite më e re se popullsia në Shqipëri. Në Kosovë mosha mesatare llogaritet në 34.8 vite sipas regjistrimit të fundit të popullsisë, ndërkohë për Shqipërinë kjo shifër është në 42.5 vite. Sa i përket jetëgjatësisë, treguesi paraqitet më i ulët në Shqipëri, ndërkohë duket se shqiptarët e Kosovës jetojnë më gjatë. Dy shtetet shqiptare vijnë nga një kontekst i ndryshëm historik dhe për këtë arsye shifrat nuk tregojnë gjithçka, por nga ana tjetër i japin deri diku përgjigje disa pikpyetjeve, sidomos kur bëhet fjalë për të krahasuar Shqipërinë me Kosovën. Qeveria shqiptare ka miratuar 4 skema të mbështetjes që i hapin rrugën në masave të financimit për kursimin energjisë elektrike, ndërkohë që mbështetja do të jetë pikërisht për klientët fundorë. Familjet shqiptare do ndihmohen me fonde buxhetore për të instaluar burime të rinovueshme energjie për ngrohje dhe ftohje. Qeveria ka miratuar 4 skema mbështetje që i hapin rrugë masave të financimit për kursimin e energjisë nga panele diellore për ngrohjen e ujit, impiantet e vogla të biomasës, pompat e nxehtësisë si dhe ngrohja dhe ftohja qendrore. Ndërkohë që specifikohet se mbështetja do jetë për klientët fundorë që synojnë të zvendësojnë teknologji ekzistuese që shfrytëzojnë burime fosile, sikurse janë karburantet. Sipas vendimit për sisteme diellore të ngrohjes së ujit, financimi do përfshijë 70% të vlerës së investimit, llogaritur për një vlerë maksimale investimi prej 140 mijë lekë, ndërkohë që për kaldajat me biomasë ose biokarburant, financimi do jetë 20% e vlerës së investimit për një vlerë maksimale prej 250 mijë lekësh. Gjithashtu, përcaktohet se për pompat e nxehtësisë do mbulohet 20% e vlerës së investimit për një vlerë maksimale investimi prej 600 mijë lekësh, ndërsa për ngrohjen dhe ftohjen qendrore në banesa, financimi do përfshi 30% të vlerës së investimit për një vlerë maksimale prej 3 milion lekësh. Vendimi i qeverisë përcakton dhe kriteret që do duhet të përmbushin familjet për të përfituar nga këto skema. Kundër të tjera përfshihet dhe dorëzimi i raportit të auditimit energjetik përveç rasteve kur aplikohet për panele diellore të ngrohjes së ujit. Po ashtu specifikohet se në rastet kur aplikohet për panele diellore, përfitues do jenë familjet që kanë një konsum relativisht të lartë energjie, që duhet të jetë më i madh se 400 kWh për çdo muaj. Përgjatë gjithë muajit nëntor të këtij viti 1 euro është këmbyer me rreth 98 lekë, ndërkohë që në 3 muajt e fundit moneda evropiane ka vjuar që të këmbet me më pak se 100 lekë. Euro ka vijuar deri me këmbët lehtë gjatë muajit nëntor, por duke mbetur poshtë kufirit të 100 lekëve. Sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, nëntori nisi me një këmbim të euros me 98.32 lekë dhe në fund të muajit u rrit lehtë në 98.35 lekë, duke treguar një vlerësim marginal të euros kundrejt lekut. Një rënje graduale e euros vërehet në gjysmën e parë të muajit për të arritur nivelin më të ulët në 14 nëntor. Ndërkohë gjysma e dytë e muajit u karakterizua nga një trend i lehtë rritës rreth datës 20 nëntor, derisa kulmoi në vlerën më të lartë në fund të muajit. Konkretisht moneda evropiane thelloi rënje në mesin e muajit nëntor për të arritur pikun më të ulët, duke u këmbyer me 98.11 lekë në 14 dhe 15 nëntor. Ndërkohë që të mërkurën u rrit në 98.35 lekë. Nëse bëjmë një analizë të kursit mesatar të këmbimit që prej fillimit të vitit, vërejmë se vlera mesatare e këmbimit të euros me monedhën kombëtare ka qenë më ulëta në nëntor, vetëm 98 lekë, ndërsa përsa i përket monedhave të tjera, gjatë muajit aktual një dollar u këmbye me 92 lekë dhe paundi britanik me 118 lekë. Në 3 muajt e fundit monedha evropiane ka vijuar të këmbehet më pak se 100 lekë. Por gjatë këtij viti luhatjet në kursin e këmbimit kanë sjell pasoja të mëdha në shumë sektor të ekonomisë, veçanërisht në tregtinë e jashtme. Sektori i manufakturës në vendin tonë po përballet me një rënje të vazhdueshme të eksporteve dhe humbjes së tregjeve për shkak të vlerësimit të vazhdueshëm të monedhave së bashkëta evropiane, ndërkohë që nga ana tjetër eksportuesit kërkojnë nga qeveria shqiptare që të reagojë duke marrë masa të mëdha për të ndihmuar pikërisht këtë sektor. Zhvlerësimi i euros kundrejt lekut vijon të shkaktoj humbje të larta për eksportuesit si dhe mbyllje të kontratave. Në një intervistë për Skan TV, kryetari i shoqatës Pro Export Albania Edvin Prenca shprehet se në një vit eksportet kanë rënë në minus 15% dhe se dëmi ekonomik llogaritet në rreth 120 milion euro. Dhe nga dhënat e ISTAT rezulton që sektori jon ka minus 5% të eksportit në krahasim me vitin e kaluar. Por po ta marrim në nivel ekonomik global, Shqipëria tashmë ka humbur minus 15% nga viti i kaluar. Në çdo vend të botës
qeveria dhe institucionet përgjese në minus 1% dhe duhet të ishin prekupuar dhe për të kuptuar se çfarë po ndodh me eksportin shqiptare. Ne ndodhemi në minus 15%, pra jemi drejt një vdekje klinike të të gjithë ekonomisë shqiptare dhe si të mos eksportuesve shqiptar. Dhe sot asnjë nuk është që po prekupohet nga institucionet përgjese për të thënë ore çfarë po ndodh dhe si mund të zgjidhet, si mund të themi në një farë mënyrë të bllokohet kjo hemorragji, sepse në fund ditës është një hemorragji. Vendi duhet të tregojë fuqinë e saj ekonomike me eksportet. Një gjë e tillë ne po e humbasim. Po humbasim në ato vende ku ne kemi pasur një konkurrueshmëri, kemi pasur një akses fantastik. Mund të them që është në rreth 100 120 milion euro dëmtim. Por kemi kujdes të kuptojmë, nuk janë 120 milion euro të faturim ose fitimi i bizneseve. Janë 120 milion euro që i mungojnë tregut shqiptar, ekonomisë shqiptare. Janë 120 milion euro që i mungojnë të themi pse jo edhe në xhiron e përditshme të punojësve që nuk kanë fuqinë tashmë fuqinë vlerëse. Eksportuesit kërkojnë nga qeveria mbajtjen e një tryeze teknike ku të analizohen dëmet dhe mundësitë për mbështetje. Duke pasur një problematikë me kursin e këmbimit. Duke pasur problematikën patjetër edhe të humbjes së konkurrueshmërisë së bizneseve. Ne nuk jemi këtu për të thënë ne duam. Ne themi duam një takim teknik, duam një tavolinë teknike. Hajde të diskutojmë kush janë mundësitë dhe hapësirat e anën qeverisë. Hajde të shohim se çfarë mund të bëhet për të mbështetur këtë sektor dhe mos harrojmë se janë mbi 65.000 vende pune që janë në rrezik. Nga nëntori vitit të kaluar deri në nëntorin tashmë që ne ndodhim, janë mbi 10.000 vende pune të humbura. Pra, për të impakt ekonomik ka dhe një impakt social. Dhe pikërisht kjo është që ne duhet të kemi të gatshëm, duhet të jemi të gatshëm, e qeveria duhet të ketë bon sensusin, të ulën tavolinën dhe të shohim pikpamjet dhe të shohim mbështetjen që mund të jepet këtij sektori. Pavarësisht disa masave të marra për të ndihmuar këto biznese, sërish pasojat janë të mëdha dhe ende nuk ka asnjë pikë kthese për sektorin e prodhimit të veshjeve dhe këpucëve. Sektori i arsimit, por edhe sektori i shëndetësisë kanë regjistruar rritje më të madhe të kreditimit për gjatë ditë muajve të parë të këtij viti, ndërkohë që industria ndjerëse uli kërkesën për financim me nivelin 406.4%. Sipas statistikave të publikuara nga Banka e Shqipërisë për huat e reja të dhëna për korporatat jo financiare private, gjatë periudhës tetor 2023 deri në tetor të 2024-s, është evidentuar një rënje prej 22.3% duke reflektuar nga dalësimin e ndjeshëm të kreditimit në disa sektor të ekonomisë. Scanintel ka analizuar shifrat për të kuptuar se cili aktiviteti i ekonomisë mori më pak hua krahasuar me vitin e kaluar. Sipas shifrave, sektorët që përjetuan uljen më të madhe janë industria nxjerrëse, e cila brenda vitit uli nevojën për financim me 406.4%, duke u pozicionuar kështu si sektori me rënjen më të madhe të kreditimit. Më pas rinditet administrimi publik dhe mbrojtja me një rënje prej 90% dhe energjia elektrike dhe gaz që përjetoi një rënje prej 76.7%. Gjithashtu në sektorin bujqësi, pyje dhe peshkim, financimet e reja për muajin tetor 2024 janë të kurrur me 77.3% krahasimisht me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Me një rënje të konsiderueshme paraqitet edhe huaja për sektorin transport dhe magazinim. Konkretisht ky sektor mori 145 milion lek në muajin e 10 të këtij viti, ndërkohë që një vit më parë kjo vlerë ishte 3.4 herë më e lartë ose 429 milion lek. Ndryshe nga sektorët e lartë përmendur, disa sektorë kanë shënuar rritje në kreditim, ndër të cilët arsimi përjetoi rritje më të lartë prej 2750%. Po ashtu për sektorin e shëndetësisë dhe aktiviteteve sociale, kredia e re është rritur me 469.4% nga 25 milion lek në 2023-shin në 142 milion lek në 2024-n. Nga ana tjetër, edhe furnizimi me ujë dhe trajtimi mbetjeve ka shënuar një rritje prej 135.3%. Ndryshe nga çfarë kemi analizuar më herët, kundërtimi dhe tregtia kanë qenë ndër sektorët që mbështeteshin më shumë nga ndërmjetësimi financiar për marrën e huave. Këtë vit dy nga sektorët kryesorë të ekonomisë shqiptare kanë përjetuar një rënje të moderuar. Konkretisht për ndërtimin ula prej 8.3% tregon një ngadalësim të projekteve të reja, ndërkohë për tregtim me pakicë në terma vjetor kreditimi ka rënë me 24.9%. Por sa peshë zë secili aktivitet ekonomik në totalin e huave që u shpërnda bizneseve në muajin tetor? Si pas për logaritjeve tre sektorë që zë më shumë peshë janë tregtia me shumicë dhe me pakicë, ndërtimi dhe industria përpunuese me 38.4%, 19.5% dhe 12.6% respektivisht. Si pas të dhënave më të fundit publikuara nga Banka e Shqipërisë për periudhën korik shtator të këtij viti, kanë shtuar rreth 73 bankomate të reja në të gjithë Republikën e Shqipërisë. Në vendin tonë numërohen gjithsej 1114 bankomate për urdhër transferta, tërheqje dhe depozitim parash.
Shifrat flasin për një rritje me 7% të ATM-ve në krahasim me tremujorin e dytë. Vetëm në periudhën korrik-shtator janë shtuar 73 bankomate të reja në Shqipëri. Referuar të dhënave zyrtare nga Banka e Shqipërisë, rreth 92% e bankomateve shërbejnë vetëm për tërheqje parash, gati 26% shërbejnë edhe për depozitim, ndërsa 34% e ATM-ve përfshin edhe funksionin e urdhër transfertave. E thënë ndryshe, në Shqipëri ekzistojnë rreth 1028 bankomate për tërheqje parash, 379 me funksion edhe depozitimi, ndërsa 288 kanë edhe funksionin e urdhër transfertave. Përsa i përket numrit të transakcioneve të realizuara në bankomate, nga shifrat rezultojnë 1.8 milion tërheqje dhe depozitim parash me kartë për mes ATM-ve, 1.7 milion veprime ishin vetëm për tërheqje, ndërsa 89.000 transakcione depozitim. Nga anë tjetër, përsa i takon vlerës të transakcioneve, në 31 miliard lekë u regjistruar shuma e tërhequr nga shqiptarët në muajin shtator. Nga tremujori i dytë në të tretin, vërejt një shtim shumë i vogël i bankomateve që përveç shërbimit të tërheqjes së parave, ofrojnë edhe shërbimin e depozitimit dhe urdhër transferteve. Ka ende disa banka të nivelit të dy që në ATM të tyre nuk përfshin depozitimin e parave, një shërbim ky mjaft i kërkuar nga qytetarët që her pas here i detyron të presin në radhët të gjata të bankave për të realizuar këtë transakcion të thjesht. Shtimi i numrit të bankomateve në vend, sidomos në zonat rurale, rrit përfshirjen financiare të popullsisë dhe aksesin e qytetarëve në shërbime financiare. Përfundimi i punimeve në lotin e parë taksit rrugor Qukës-Qafllosh do të bëhet me fondet buxhetore, ndërkohë që ARSH ka për tenderin me fond limit për 3.4 milion eurosh. Përfundimi i punimeve në lotin e parë të aksit rrugor Qukës-Qafllosh do bëhet me fonde buxhetore. Autoriteti rrugor shqiptar ka hapur tenderin, teksa fondi limit i vënë në dispozicion është 336 milion lek, apo rreth 3.4 milion euro. Tenderi për plotësimin e punimeve është hapur pas një verifikimi të kryer në teren, mbi gjendjen ekzistuese të këtij aksi, duke marrë në konsiderat dhe kohën e gjatë që ka kaluar që nga nisja fillestare e punimeve. Sipas dokumenteve të tenderit, punimet në këtë segment kanë filluar në qershor të vitit 2009 dhe kanë përfunduar në dhjetor të vitit 2014, ndërkohë që gjatë zbatimit të punimeve ndodhi një rrëshqitje masive, ku përveç fshatit që ishte në krahun e majtë të rrugës, u dëmtuan në një shkallë të konsiderueshme edhe trupi i rrugës, muret pritës prej betoni, veprat e artit si tombino e të tjerë. Si rezultat i rrëshqitjes, u bë spostimi i aksit në një gjatësi prej rreth 800 metra linear, i cili kishte një kosto shtesë prej 20% të vlerës së kontratës. Por edhe me fondet shtesë, objekti nuk përfundoi 100% dhe nuk u vendos në shfrytëzim, pasi mbetëm pa u realizuar shtresat rrugore, sinjalistika horizontale dhe vertikale, siguria rrugore, disa elemente të urës, kunetat e betonit, fibrat optike e të tjerë. Për këtë arsye nevojiten edhe një sër punimesh në mënyrë që aksi të jetë i aksesueshëm për automjetet. Përveç lotit të parë, për përfundimin e kësaj rruge aktualisht punohet edhe në dy lote të tjerë, ndërsa më herët është deklaruar se punimet parashikohet të përfundojnë në vitin 2025. Aksi rrugor Qukës-Qafllosh ka një gjatësi totale prej 43.8 kilometra dhe do jetë një rrugë kategorisë C1, ku shpejtësia e lejuar do jetë 80 deri në 90 kilometra në orë. Në fund të këtij edicioni kujtoj se për më tepër informacion ju mund të klikoni edhe në faqen tonë të internetit skantv.al, ku do të gjeni gjithçka mbi ekonominë, bankat, sigurimet, tregjet financiare të tjera, gjithashtu mund të rajgjeni edhe në Facebook, Instagram, YouTube dhe LinkedIn. Këtu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.